Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në Wake Up-in e kësaj të mërkure. Mirëmëngjes të gjithëve, ja të kemi live për ta nisur ditën bashkë me mua dhe me Islin. Edhe me Adiolën tonë, gjithmonë hapjen në nisjet programit, ju e dini që i rezervojmë hapësirë. Parashikoni se si do të jetë Moti dhe detajeve që na duhen për të nisur mëngjesin mirë, të informuar edhe me informacion të saktë mbi gjitha që është shumë e rëndësishme. Mendojmë për ata që dalin herë nga shtëpia. Mendojmë sigurisht. Mendojmë. Ama sot duket sikur është zgjuar me nerva disi Moti, është i nxirr, nuk ka shpërthyer ende në rreshje. Dhe nuk e di çfarë do ndodhi gjatë ditës, këtë sigurisht që na e zbulon Adiola. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Jori, mirëmëngjes. Si u zgjodhi sot? Shumë mirë. Okej. Edhe bardha të shkon shumë, ngjyra e çelur të shkon shumë. Faleminderit. Kvadrata. I dalloj kvadrat, mos kujtoni se nuk i shohën në sensin ngjyra e çelur. Adiola, çfarë do të kemi sot sa i takon Motit? Në fakt, për pjesën veriore të territorit shqiptar, kryesisht Verilindja paraqitet me kthjellime sot orët e para të ditës, ndërsa pjesa tjetër me vranësira të shpeshta, duke rrezikuar dhe shira të dobët dhe të përkohshëm në territor. Por sërish mesdita dhe në vijim orët e pasdites do të sjellin përmirësim të Motit, duke rikthyer kthjellimet në të gjithë territorin. Ndërsa dita e nesërme do të nisi kryesisht me kthjellime, pavarësisht se gjatë mesditës do të kemi shtim të vranësirave në jug të perëndim të Shqipërisë, por që kryesisht do të jetë me mo të kthjellët, thuajse gjatë gjithë ditës. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot kanë mbetur konstante gjatë mëngjesit, do të kemi një rënje të lehtë gjatë mesditës, duke bërë vlerat maksimale të zbresi në 13 gradë Celsius, ndërsa dita e nesërme do të sjelli një rënje të lehtë gjatë mëngjesit, ndërsa mesdita mbetet thuajse konstante, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga -4 gradë Celsius në zonat verilindore, ndërsa maksimumi do të jetë jo më shumë se 13-14 gradë Celsius. Okej, po në Kosovë çfarë ndodh? Për sa i përket Kosovës, sot paraqitet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta dhe gjatë mesditës parashikohet të kemi rreshje të izoluara dëbore, kryesisht në zonat veriore dhe në jug të Kosovës, ndërsa dita e nesërme do të sjellë mo të kthjellët në të gjithë Kosovën. Për sa i përket temperaturave, Kosova sot ka pasur një rënje të lehtë gjatë mëngjesit, do të vijojë dhe gjatë orëve të mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale sot të luhaten nga -3 gradë Celsius mëngjesin, ndërsa maksimumi jo më shumë se 11 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme do të sjellë një rënje të lehtë, më e ndjeshme gjatë mesditës, duke bërë që vlerat maksimale të ngjitet jo më shumë se 10 gradë Celsius në Kosovë. Okej. Adiola, ne të falenderojmë shumë edhe të urojmë një të mërkurë të mbarë. Të mërkurë të mbarë dhe gëzuar Krishtlindje. Gëzuar Krishtlindje. Edhe nga ne. Nisim me të parën Nat King Cole, sjell Love. Rikthehemi në transmetim tani, është momenti për të parë bashkë titujt kryesor dhe informacionet që qarkullojnë nëpër portalet kryesore nga vendi, edhe në këtë të mërkurë nuk bën përjashtim kjo ditë nga rituali i çdo mëngjesi tek topvisional.tv. Shkojmë aty dhe lexojmë mes të tjerash. Ende ka shpresë Top Media, kënga e fundvitit në nder të viktimave të tërmetit, është transmetuar për të parë dje. Kjo këngë ku bën bashkë gjithë punonjësit e Top Medias në këtë prodhim të ri për mbrëmjen e Krishtlindjes 24 dhjetor. Ndërkohë eci me mesha e Krishtlindjes si Lirmeta, Monika Kryemadi, Tom Doshi marrin pjesë në mesh. Nga fiks fare, policia ignoron qytetarin, nuk i pranon denoncimin, mund të vrasësh, sta mbajmë ne dorën. Dëshirat e Krishtlindjes, ja çfarë dëshirojnë fëmijët dhe triturit për festa. Vjojmë me Kosova pa qeveri, marrëveshja mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës është ende larg. Kush ka kallëzuar deri më tani në SPAK zbardhen emrat. Lisem Bashkurti, Rama me vetbesim të tepruar për mini Schengenin ballkanik, pa Kosovën nisma do të dështoj. Kreu i KLP-s në Elbasan, 2 kandidatët për drejtues të prokurorisë. Emrat dhe detajet më shumë në brendësi të informacioneve që sollëm nga topvisional.tv. Teksa kalojmë tani tek Gazeta Shqiptare për të lexuar aty çfarë ofrohet. Kreu 75 grabitje, shqiptari ekstradohet nga Gjermania si u shkatrua banda me 13 antar. 3.000 lekë shpërblim, dalin datat ja kur mund të tërheqin pensionistët bonusin e fundvitit. Djegja e makinës në Vlorë, djali akmerret ndaj nënës së tij, zbardhet ngjarja. Ja momenti kur rrëzohet palma në Durrës, plagosen 2 persona. Më shumë detaje në brendësi. Amnistia e fundvitit 28 gra do të kalojnë festat në Shtypi, Gjona i njofton të dënuarit që përfitojnë. Shkodra ka një kryetare që Voltan Ademi përgjigjet traumës si çmendur përdor fatkeqësitë për show.
Lajmi mirë për pensionistët, qeveria jep shpërblimin e fundvitit. U padit nga agron tufa për shpifje, gjykata pushon çështjen penale ndaj Spartak Brahos. Për të kaluar tani tek Panorama online me kapuç në kokë, shkruan ngjarje e rënd 2 fëmijë të vegjël shqiptar vdesin tragjikisht në sytë e nënës së tyre, më shumë detaje. Ndërkohë, shqiptari u arrestua si kreu i grupit mafioz, miku i tij bashkëpunon me drejtsinë dhe nxjerr sekretet e grupit. Taulant Balla publikon takimin e 9 viteve më parë të 4 presidentëve të rajonit. Lexojmë sërish nga Panorama, publikon fotot e Berishës gjatë diktaturës. Mustafa Nano nuk mund të pranohet që mbështetësit e këtij njeriu ti vërsulen Arben Krajës. Ti me apostrof ju lutem. Diaspora është një dritare e re, Muarremi jap se u krijua KKD-ja si funksionon. Mund të vrasësh, sta mbajmë ne dorën, policia injoron qytetarin, nuk i pranon denoncimin. Ka ndodhur dhe kjo. Humbën prindrit në rrënojat e pallateve, qeveria miraton vendimin e rëndësishëm për fëmijët jetim. Dhe çfarë përfitojnë ata? Lexoni te ky shkrim i Panoramës. Nxënësit i bëjnë presion dhe shtyn me duar mësuesin, i bëjnë video. Përplasën 3 makina, njëra me targa greke, plagoset çifti i emigrantëve. Ka ndodhur ky aksident, më shumë detaje në brendësi, teksa ne kalojmë tani te gazeta Tema. Gazeta Tema online shkruan mes të tjerash vakanca e besnik Muçit për kushtetuesen 3 rrëzuar nga KED i Dvoranit e provojnë sërish me firmën e Metës. Vendimi jo vetëm 1 dhe 2, edhe 3 janari shpallet pushim për administratën, kthehen në punë më datë 6. Si një miqësi mund shkatrohet nga politika, shkruan Gazeta Tema. Abuzime drogën, tragjedi dhe vdekje, mallkimi i filmit ikoni vetëm në shtëpi që përndoqi aktorët. Një armik idiot vlen më shumë se mungesa e miqve për Edi Ramën. Jo Rudin Xhunga, jo. Është lajmi tjetër. Ecime shokon Akademia e Shkencave të Kosovës, Tirana mohon genocidin serb, mbrohet nga shqiptarët e Shkupit. Emrat kandidatët për kryetar të Partisë Socialiste në rrethe, lista e plotë gjendet në brendësitë gazetës Tema, ndërkohë që ne kalojmë tek Mapo. Nëse klikojmë tek mapo.al, në këtë të mërkur lexojmë urimi Bashës për Krishtlindjen, Zoti ndriçoft rrugën drejt Bekatisë dhe Bashkimit. Lufta e çmendur për Fulimarin, përfshirja e qeverisë zhyt në kaos, kadastrën e Vlorës. Qeveria zgjat ditët e pushimit për administratën gjatë festave të fundvitit. Grafiku si do të shpërndahet shpërblimi 3.000 lekë për pensionistët, datat, për gjithë ju që keni interes. Akademia e Shkencave të Kosovës, Rama na njollosi para Vučićit. Video kur rrëzohet pema dhe zë poshtë kalimtarët në Durrës. Zëvendësimi besnik Muçit, 10 kandidat në garë për gjykatën kushtetuese. Nga ana tjetër, qeveria miraton amnistim për të dënuarit, kush përfiton, mësoni në këtë artikull. Dhe ne kalojmë tek lapsi.al. Skandali kadastrës Vlorë, lufta e çmendur për pronësinë e Fulimarin, shkruan lapsi.al. Zbulohet dokumenti pas mini Schengenit që ndron Soros. Intervista e Vučićit në Beograd që nxjerr blof ato që Rama thot në Tiranë. Lexojmë bashk padia qytetare që sfidon Spakun, hetoni koncensionin e dyshimt të sterilizimit. Tragjedia, fëmijët shqiptar vllai e motër bien në lum. Bosit shqiptar të drogës i arrestojnë vllain dhe i nxjerrin të penduarin në gjyq. Skandali Dačić mblodhi para nga tregtarët e armëve për t'i përdorur kundër Kosovës. Jemi me politiko.al, tani në këto momente lexojmë media britanike, mini Schengen rrezikon të përçajë Shqipërinë dhe Kosovën. Festivali i këngës apo shfaqja e Alketeve Islamiut vazhdon akoma kjo temë. Reuters, 4 shtetet e Ballkanit Perëndimor kërkojnë marrëveshje për lëvizjen e lirë dhe tregun e punës. Media britanike, mini Schengeni rrezikon po. Këtë lezuam, jemi tek ditari i opozitës, pjesë e faqes parë dhe artikujve kryesor të politiko.al. Basha poston kartolinën e Krishtlindjes, urim të veçantë për bashkëqytetarët e prekur nga tërmeti. Basha pas vizitës në Thuman, banorët në ankth për fatin e tyre, në disa banesa nuk kanë shkuar inxhinier. Video mesazh pas vizitës në Thuman nga Basha, vendit i duhet një qeveri e përgjegjshme nga zgjidhja e krizës politike, varet ekonomia. Dhe fundit që shohim nga Politiko, Gens Pollo tregon provën e vetme që implikon Salianin në çështjen babale. Pas Politikos, ju e dini është radha e monitor.al. Çfarë raportohet në këtë faqe? Pagesat buxhetore për koncesionet PPP këtë vit 35% më të larta se në 2018.
Ligjëri për prokurimet, rrisi nga kontratat e përzierja deri tek modifikimi i vlerave gjatë zbatimit. Krishtlindjet, fest pushime zyrtare zbuloni sa ditë përfitojnë shtetet kudo në botë, Shqipëria vetëm 1. Investimet e huaja në 9 mujor bie energjia, rritet ndërtimi dhe argëtimi. Kalimi pasurive kulturore tek privatët, miratuajnë kushtet e kontratave, do të jenë 20 vjeçare. Ama për t'u rikthyer këtu, vërtet Krishtlindja si fest pushime zyrtare mund të sjellë vetëm një ditë pushim, ama në kalendarin e gjithë vitit sa i takon pushimeve zyrtare, Shqipëria nuk është se renditet keq, duhet të thënë. Kështu që mos u ankoni për aq kohë sa sot qarkullon dhe lajmi që administrata do të jetë pushim 1, 2 dhe 3. Kështu kthehet në punë në datë 6. Nëse do të keni punë edhe doni ndonjë dokument apo shërbim nga administrata, mendojeni mirë sepse thuajse gjithë java është pushim. Shkojmë te kursi i këmbimit valutor tani për të sjellë edhe detaje nga monedat kryesore në botë. $1 sot këmbet me 110 lek. 1 euro sot këmbet me 121.7. Franga zvicerane sot këmbet në vlerën 111.4 dhe paundi britanik me 141.8. Goxha paundi. Në raportin euro-dollar, sot $1 këmbet me 0.9 eurocent dhe 1 euro sot këmbet me 1.1 dollar. Ky ishte kursi i këmbimit valutor. Meqense folëm shumë, tani vjen një këngë shumë e bukur nga Michael Bublé, It's beginning to look a lot like Christmas. Last Christmas nga na ka rikthyer në program teksa ora shënon 7:37 Ishte më minuta. malli ta dëgjoja, me thënë të drejtën. Last Christmas nga Last Christmas. Në mesnat ju e dini janë mbajtur meshat tradicionale, edhe gjithë besimtarët kanë pritur lindjen e Baby Jesus, lindjen e birit Zotit Jezu Krishtit nëpërmjet meshave kryesore që janë mbajtur në Tiranë, por edhe në rrethe. Është shtrirë festa në gjithë vendin, edhe në orët e para të mëngjesit sotëm kanë vijuar shërbesat me rastin e kësaj dite shumë të shënuar në kalendarin fetar. Krishtlindja kremtohet me shfaqjen e skenës së lindjes Krishtit, pemën e Krishtlindjes, shkëmbimin e dhuratave dhe kartolinave, familjen e bashkuar rreth tryezës sot në drek, por rritet dhe mesazhet që përcillen janë ato që marrin në fakt më shumë kuptim. Ne tani do të shkojmë në një lidhje direkte pranë katedrales ortodokse Ngjallja e Krishtit. Na pret gazetarja jon Edlira Sulejmani Tufina. Mirëmëngjes Eda. Mirëmëngjes Ori, mirëmëngjes Isli. Gëzuar Krishtlindjet. Gëzuar Krishtlindjen. Në fakt, ashtu si që tha dhe ju, ne ndodhemi në ambientet e katedrales ortodokse Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë, sepse siç mund ta shihni edhe nga pamjet, tashmë po mbajnë edhe meshat tradicionale për sa i përket kësaj dite kaq të rëndësishme. Bashkë me mua është zoti Aleksandër Dimroçi, i cili është katekist pranë kishës ortodokse autoqefale këtu në Tiranë, i cili do të na shpjegojë më me detaje rreth historikut të Krishtlindjeve, edhe pse shumë prej nesh e din se çfarë ka ndodhur, por gjithsesi duam të dim si ka ardhur historiku i Krishtlindjeve në Shqipëri. Përshëndetje dhe gëzuar dhe ju që jeni në studio. Gëzuar Aleksandër. Televizionit tuaj. Ju falenderojmë për këtë hapësirë dhe mundësi që na jepni për të thënë dy fjalë rreth Krishtlindjes. Atëherë, Krishtlindja është ndërhyrja në histori e Perëndis, i cili dërgoi birin e tij, të vetëm lindur, Zotin Jezu Krisht, që ai të merrte natyrë njerëzore me anë të Shpirtit të Shenjtë dhe Virgjëreshës Mari dhe të lindë kështu në Betlehem. Profecitë për ardhin e shpëtimtarit Jezu Krisht në fakt janë që në kohën e vjatës së vjetër, madje është një premtim i bërë kur Perëndia krijoi dy njerëzit e parë, Adamin dhe Evën, dhe u dha atyre porosim që të mos hanin nga fruti i pemës të njohjes të së mirës dhe të keqes. Ata fatkeqësisht e shkelën këtë porosi dhe u zhveshën nga hiri i Perëndis, humbën mundësinë që të qëndronin në kopshin e Edenit në parajs. Pra, si thuash, midis njeriu dhe Perëndis u vun një mur ndarës. Pikërisht ky ishte mëkati që bëri njeriu. Mëkati e rrësoi mendjen dhe shpirtin e njeriu, gjithë jetën e tij. Ai ishte i destinuar për të jetuar në një lumturi të përhershme, por fatkeqësisht këtë atribut, këtë dhuratë nga Perëndia e i humbi për shkak të mëkatit.
Megjithatë, Perëndia kur bëri gjyqin Adamit, Evës dhe Gjarprit, i cili i mashtroi, i tundoi, i tha këtij të fundit Gjarprit që nga fara e gruas do të dalë dikush që do ta shtyp kokën. Pra i tha nga fara e gruas. Dhe dihet që lindja e Jezu Krishtit është një lindje virgjërore, jo si çdo njeri që siç kemi ardhur në këtë jetë, nga bashkëtesa e dy prindërve tanë, por është një lindje tepër e veçantë, unike, një ndërhyrje e Shpirtit të Shenjtë tek Virgjëresha Mari. Pra, është pa far burri. Dhe kështu Jezu Krishti lindi në Betlehem, i paralajmëruar gjithashtu edhe nga profetësitë. Ishtin edhe profetë të Vjatës së Vjetër që lajmëronin ardhjen e Mesias, ardhjen e shpëtimtarit, i cili do ta çlironte njeriu nga mëkati, nga ato mundimet, nga vetvdekja. Ndërkohë, besimtarët kryejnë ritet kryesore sot, ritet fetare. Cilat janë ato? Sepse po shohim që po ndezin qirinj apo po ndjekin mesha tradicionale? Ja, ta vazhdojmë pak të lutem që të themi thelbin e Krishtlindjes, pastaj themi edhe për gjëra të tjera mjaft interesante. Dhe Jezu Krishti pra vjen dhe lindet në Betlehem, i paralajmëruar nga profecitë, i paralajmëruar, si thua edhe se do të shpresh edhe nga profecitë e popujve pagan, apo dhe nga shkrimtarët dhe poetët e famshëm, qoftë grek dhe romak, të cilët në letrat e tyre flisin për ardhin më në fund të një shpëtimtari. Dhe kështu ai lind në Betlehem, në qytetin e Judes. Themi se Perëndia ndërhyri në historinë e njerëzimit, jo thjesht për ta shpëtuar atë, por gjithashtu nëse i referohemi momentit të lindjes së Jezu Krishtit, është viti 0. Pra fillon një epokë e re. Madje tradita e krishterë ortodokse thotë që në momentin kur lindi foshja hyjnore, çdo gjë ngriu, era pushoi, zogj në qiell ngrin duke fluturuar, njerëzit e kafshët po ashtu. Pra ishte një mister. Edhe kjo tregon pikërisht atë që Perëndia që është i përjetshëm, që është jashtë konceptit të kohës, është i pa fillim dhe i pa mbarim, hyn në dimensionin, në realitetin e kohës të njerëzve. Cili është mesazhi i ditës së Krishtlindjeve? Mesazhi i ditës së Krishtlindjeve vjen pikërisht nga personi i Jezu Krishtit. Prandaj themi Krishtlindje, sepse në qendër të kësaj ngjarje është Jezu Krishti. Mesazhi është i pajtimit. Pra, shpjeguam sepse Perëndia u detyrua të dërgonte birin e tij, të vetëm lindur Jezu Krishtin, për ta pajtuar me njeriu. Pra Perëndia të pajtohet me njeriu. Dhe Jezu Krishti ishte ai që në jetën e tij, në misionin e tij, derdhi gjakun e tij në kryq dhe ky gjak u bë si thua shpagim për mëkatet e njeriu. Atë mëkat që ndau njeriu nga Perëndia, këtë mëkat vjen dhe shlyen Zoti për të gjithë njerëzimin. Edhe ky moment si thua është fillimi, pra lindja e këtij personi e Jezu Krishtit është fillimi i shpëtimit. Pra lindet. Ritet kryesore fetare, cilat janë? Nëse do të flasim për ritet kryesore, mund të themi që Kisha ortodokse bën një parapërgatitje rreth 40 ditë përpara se të vijë e kremtja e sotme. Kjo parapërgatitje është nëpërmjet kreshmës. Kreshma është një privim nga disa ushqime, nga mishi, nga prodhimet e tij, nga bulmeti, qumshi. Është më saktë një pastrim i trupit, mund ta themi? Patjetër që është një ndihmon në pastrimin e shpirtit të njeriu. Nuk është një mjet, nuk është një qëllim në vetvete, ndihmon lutjen. Një njeri që ha pak, lutet pak më shumë dhe lutja është më e lehtë. Pra është një shenjë sakrifice. Pas kësaj kreshme besimtarët sot besoj do ta shtrojnë tryezën e tyre sepse nuk mund t'i mungojnë tryezës së Krishtlindjeve apo jo. Çfarë duhet të ketë tryeza e Krishtlindjeve, sepse sot në fund të fundit është festë. Nuk japim receta, sepse është sipas mundësive, nuk është pjesë e ritualit, është pjesë e të kremtes, sepse gëzon dhe shpirti i njeriu, gëzon edhe si thua trupi i tij. Dhe pa dyshim që ai festimi i brëndshëm shpreh edhe nëpërmjet festimit të jashtëm, nëpërmjet drekës, si shtatë ose darkës, nëpërmjet festimeve, zbukurimeve që kanë zbukuruar qytetet, pra çdo gjë e jashtme i shërben asaj të brëndshme. Është një shprehje e gëzimit të brëndshëm të njeriu. Ndërkaq që besimtarët e rinj, a e kanë përqafuar Krishtlindjen? Do të thënë, është rritur numri i besimtarëve të brezit të ri, flas. Nëse do kemi parasysh atë vakum të madh që krijoi periudha e ateizmit, komunizmit në Shqipëri, pra rreth më tepër se 25-26 vjet, në fillim kur u hapën kishat,
dhe komunitetet e tjera fetare, kishte një prurje shumë të madhe të besimtarëve, kjo për faktin se ishin të etur, të uritur për të dëgjuar fjalën e Zotit. Vazhdon ky trend edhe ditën e sotme, kryesisht njerëzit të zhgënjur nga jeta ose duke parë që ka mungesa, si thuash, nuk arrin dot të gjejnë vetveten e tyre, afron në kishë, sepse kisha predikon fjalën e Zotit. Dhe gjithnjë atje ku është Zoti, atje është paqja, atje është qetësia, atje është ndihma. Dhe faktikisht edhe festat të tilla si ajo e Krishtlindjes në mënyrë të veçantë sjell një kurajo, sjell një shpresë, sepse Perëndia zbriti në tokë, pra u mishërua Perëndia tek Jezu Krishti. Dhe Perëndia është midis njerëzve. Gjithashtu ai i premtoi përpara se të largohesh në qiell që nuk do t'ju lë të vetëm. Ky ngushëllim i Perëndis e ngushëllon njeriu, na jep shpresë, na jep kurajo dhe në mënyrë të veçantë për vështirësitë e jetës. Ne e dimë të gjithë se jeta ka vështirësi. Ja për shembull këto periudha që përballuam të gjithë si shoqëri nuk ishin të lehta, tërmeti apo edhe fatkeqësi të tjera shkaktojnë një dëshpërim dhe një mërzitje tek njeriu. Por shpresa që Perëndia është pranë njerëzve, është në mes të njerëzve, është një shpresë që e kurajon njeriu të ecë përpara. Dhe ky është mesazhi më i mirë për ditën e Krishtlindjeve. Absolutisht. Ndërkohë, ori Isli, nëse unë kam disa minuta, dhe doja që ndoshta të ndaja me ju disa nga urimet e qytetarëve. Patjetër. Të cilët pse jo, ndoshta mund të na përcjellin edhe ndonjë mesazh. Ja, po shohim zonja të cilat po ndezin qirinj dhe ndoshta po bëjnë lutjet e tyre, zakonisht ashtu ndodh, por ndoshta edhe zotrim. Përshëndetje. Përshëndetje. Jeni besimtar? Po, besimtar ortodoks. Gëzuar për shumë vjet Krishtlindjen. Gëzuar dhe ju. Të gjithë besimtarët, mbarësi, lumturinë familjet e tyre. Ndërkohë shoh që keni ardhur me gjithë fëmijët, apo jo, për të ndjekur meshat tradicionale? Po, sigurisht. Ku do ta festoni pasi të ndiqni meshën kryesore që po zhvillohet pas? Në familje, me familjen. Ka ndonjë traditë, ndonjë? Sigurisht, si çdo vit ne festojmë Krishtlindjen. Edhe urojmë gjithë besimtarët. Shkëmbeni dhuratë? Patjetër, sipas mundësive. Gëzuar dhe për juve. Faleminderit. Do bësh një urim zemër? Uroj pa. Gëzuar Krishtlindje të gjithëve. Gëzuar dhe për Gëzuar. Gëzuar. Dhe ndërkohë ndoshta mund të marrë edhe një zonjë përshëndetje, ndoshta një urim për ditën e Krishtlindjeve. Ju uroj gjithë shqiptarët. Një ditë të mbarë të sotme që është drita e Zotit, shëndet, mbarësi, harmoni e dashuri. Dhe të jeni të bashkuar, të mos jemi të ndarë. Mos kemi ambicje për njëri tjetri, sidomos tani të kohë është. Ka me vështirë që ka në tërmeti që janë, gjithë për jashta. Shëndet të japim gjithëve Zot. Lumgoja. Edhe juve, mbarësi u shko. Faleminderit. Gëzuar. Mund ta shihni edhe disa nga pamjet. Kjo është mesha, shërbesa, e cila po shërbet pikërisht tani në këto momente, është mesha tradicionale për ditën e Krishtlindjeve në katedralen Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë, ndërkohë që ju e tha që në mesnat besimtarët katolik në katedralen e Shëmpalit kanë zhvilluar gjithashtu edhe ata meshën e tyre tradicionale. Ndërkohë festimet do të vazhdojnë. Nga meshat tradicionale, ritualet fetare do të zhvendosen në shtëpi, ashtu siç ndodh gjithmonë, me drekën e Krishtlindjeve, por edhe me shkëmbimin e dhuratave, urimeve. Eda, unë nuk e di nëse ti do të rish deri në fund të meshës, megjithatë shi e bëj. Të falenderojmë për këtë lidhje edhe për gjithë atmosferën që solli në program. Edhe falenderoj gjithashtu Aleksandrin që ishte në nisje të kësaj lidhjeje, Aleksandër Dimroçin. Faleminderit ju. Kështu që ne rikthehemi në studio miq pasi pam se çfarë ndodhte tek katedralja ortodokse Ngjallja e Krishtit. E thot edhe shkenca, të kalosh festat me vjerrin dhe vjerrën shton depresionin, edhe rrezikoni seriozisht. Të fusim pak sherr familje tani, po vetëm pas pak sepse do të flasim me Edmond Dragotin. Pa përgatitur. Nuk e di edhe unë deklaratën që bëre. Edhe unë që gjithmonë kam qenë pro të qenit bashkë në festa, por shkenca thot kështu, po diskutojmë vetëm pas pak me më shumë detaje. Ja prishë planet të gjithëve. Vjen tani në program për të ambëlsuar disi situatën. Flash në Top Albania Radio.
Si në mbar botën edhe në Shqipëri sot të krishterët festojnë lindjen e Jezu Krishtit që shënohet si dita e shpresës, paqes e dashurisë njerëzore. Krishtlindja simbolizon ardhjen në jetë të birit të Zotit që u sakrifikua për njerëzit. Në këtë ditë të shënuar edhe Departamenti i Informacionit në Top Albania Radio bashkohet me urimin gëzuar për shumë vjet Krishtlindjan. Në Tiranë, besimtarët katolikë ndoqën meshën e zhvilluar në katedralen e Shëmpalit. Arqipeshkvi i Zot George Frendo në fjalën e tij e vendosi theksin te solidariteti që treguan shqiptarët për të prekurit pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit. Kleriku i lartë tha se shqiptarët e kanë të shkruar në ball dhe në zemër solidaritetin. I Zot George Frendo kishte edhe një apel për të gjithë ata që po përfitojnë nga ky moment tragjedie. Ju drejtua të gjithë atyre që po abuzojnë duke rritur çmimet e qirave për banesat, nisur nga rritja e kërkesave dhe atyre që kanë ngritur çmimet për materialet e ndërtimit, duke ju vënë në dukje se po bëjnë një mëkat të madh. Në këtë ditë të shënuar, kryeministri Edlira ka zgjedhur për të uruar fjalët e Papa Franceskut. Shefi i qeverisë citon atin e shenjtë me fjalët Zoti nuk i jep kurrë një dhuratë atyre që nuk janë në gjendje të marrin. Ai na ka dhënë Krishtlindjet sepse të gjithë ne kemi aftësinë t'i kuptojmë e t'i mirëpresim. Në rastin e Krishtlindjes, presidenti Ilir Meta ju drejtua me një mesazh urimi të gjithë besimtarëve ortodoks dhe të krishterë. Tërmeti dhe shpopullimi i vendit dominuan mesazhin e kreut të shtetit, ndërsa nuk mungoi dhe thirrja për klasën politike që të dalë mbi interesat e ditës e të punojë së bashku për një të ardhme më të mirë për qytetarët e vendit. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe kombin shqiptar, shkruhet në postimin e presidentit. Kryetari Demokrat Lulzim Basha dhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi uruan festën e Krishtlindjes për të gjithë besimtarët. Basha u ndal me një urim të veçantë për familjet e prekura nga tërmeti, duke u shprehur që nata e shenjtë u ardh me plot shpresë dhe bekim për një të nesërme më të mirë, ndërsa Kryemadhi tha se në këtë ditë feste kemi shumë për të reflektuar për tallazet e jetës, për momentet e gëzueshme dhe ato të trazuara. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Kjo vajzë ja ka hedhur jetës qoftë vetëm me këtë këngë. All I Want for Christmas is You. Mariah Carey, e cila nuk ka kështu hallesh siç do diskutojmë ne tani në program. Nuk ka hallet që po të kalosh festën e Krishtlindjes me vjerën, që rezultoka se si ka efekte negative në shëndetin ton, psikologjik, mendor. Nuk disa plane do prishim sot, domethënë, për festat, për Krishtlindjen, për vitin e ri. Sepse nuk do preken, thua? Mendoj që ata që i kalojnë me vjerën janë të detyruar dhe nuk kanë nga ja mbajnë, kështu që nuk është se është lënë shumë dëshirën e tyre. Por i referohemi një studimi dal nga Universiteti i Amsterdamit. Tani të kalosh festën apo festën në përgjithësi, këtë të mbledhurit bashk, ku është edhe vjerë me vjerën, rezultoka se është faktor rreziku për depresion dhe stres. Për këtë gjendjen disi më të ngacmuar psikologjike. E ka konfirmuar ky studim i publikuar edhe në revistën Mikrobioma Humane. Mikrobioma është popullata e përgjithshme mikroorganizmave që gjenden brenda trupit tonë dhe jetojnë aty. Kërkuesit shkencor ishin duke munduar prej kohësh të vërtetonin shkencërisht disa rezultate që në fakt ishin publikuar më herët për të zbuluar mekanizmin që shkaktonte efekte në shëndetin tonë psikologjik edhe mendor. Që prej vitit 2014 shumë zbulime janë bërë për sa i përket mikrobiomës dhe posaçërisht efektit të disa baktereve që ndodhen në trupin tonë. Ka prova të qarta se mikrobiota intestinale është ndër mjetet shumë i rëndësishëm për shëndetin fizik dhe atë mendor. Pra po mundohet të bëhet kjo lidhja mes çfarë gjendet në trupin tonë që na ndikon pastaj edhe në shëndetin mendor. Eksperimenti i ndau në 2 grupe personat që janë marrë në studim, ata që i kishin kaluar festat me familjen e tyre të ngushtë dhe ata që i kishin kaluar me familjen e gjerë ku përfshihen edhe vjerri me vjerën. Pisat. Ata morën nga gjithë intervistuarit para dhe pak ditë pas festave një, le të themi, kampion nga trupi i tyre, që do të them vetëm një herë gjendet tek zorët. Pas ekzaminimit të këtyre mostrave rezultoi se ata që kishin kaluar festat me vjerën ishin shumë më të predispozuar, përveç se nuk e kishin kaluar shumë mirë, po edhe fizikisht kishin disa ndryshime krahasimisht me grupin tjetër që i kishte kaluar me familjen e ngushtë, edhe ishin shprehur që i kemi kaluar vetëm ata dhe jemi kënaqur. Tani çfarë
lidhje e ka me këtë, edhe si ka qenë ndër vite me ndryshimin e familjes, me ndryshimin e marrëdhënieve, edhe mes familjes ngushtë edhe familjes së gjerë, si kanë ardhur këto diferenca dhe si kanë ndikuar tek shëndeti mendor i njerëzve. Flasim me profesor Edmond Dragotin, që është psikolog edhe ka mbritur në studio. Mirëmëngjes. Mirë se ke ardhur, profesor. Mirëmëngjes, profesor. Gjithmonë kënaqësi të kemi në studio, sidomos kur kemi dhe festa, është edhe më bukur, ama tema ose shqetësimi që ngrem sot është disi i çuditshëm. Nuk e di se si rezulton juve dhe sa ndikon dhe nuk ndikon në të njëjtën kohë. Është një temë me vërtet provokuese, po vjera është gjithmonë provokuese e pranishme ose pa pranishme. Kështu që edhe si temë i fjalë aq më tepër në një ditë festash. Natyrisht prania ose kjo lloj teme është e përditshme në jetën e secilit prej nesh, në kuptimin edhe pozitiv, po edhe jo pozitiv të fjalës, sepse në rastet kur është pozitiv, natyrisht që vjera është e nevojshme, është një mbështetëse, ndihmëse, është një keqje domosdoshme, trashëgon dhe reflekton kulturën e familjes e tjera. Por në shumë aspekte her pas here bëhet stresante, bëhet represive. Ndërhyn. Po, sidomos kur vjera është dominante, kur vjera dhe aq më tepër kur futet një element i ri. Shkëtaj që do më këtë bjellë mua. E shkëta jo tamam. Kur futet një nuse me fjalë që kërkon të sa më shumë terren në atë marrëdhënie ndërpersonale me të dashur, me burrin, me fjalë bashortin. Dhe vjera si ngushtohet gjithmonë rreth i intimitetit me djalin e vet. Natyrisht që rivaliteti është shumë i madh dhe përvoja që ka vjera në marrëdhëniet me të birin e bën atë që të ketë avantazhe vazhdimisht. Dhe e gjithë kjo marrëdhënie reflektohet deri diku, sidomos edhe në këto ditë festash, ku sipas studimit nëse tryeza shtrohet dhe familjet mblidhen bashkë me familjarët e ngushtë, të dyja familjet, prindërit respektiv, vjerë nga të dyja krahët, duket sikur nuk qenë ka një zgjidhje e mirë. Nuk është aq komode, me thënë drejtën, aq më tepër në kulturën tonë vjera është gjithmonë e pranishme, ose në shumicën e rasteve, edhe nëse është fizikisht ajo është e pranishme. Dhe keqje domosdoshme. Ecim. E pas ke kriju këtë idenë të keqjes domosdoshme. Po është qartë ai, e kanë. Po edhe unë s'kam lindur dje. Nuk linda 33. Mos ke frikë. S'duhet pas frikë nga vjera sidoqoftë, sepse pa diskutim. Varet në raportet që ke në marrëdhëniet që ke me bashortin, ka rëndësi pushteti i gruas në përgjithësi është brenda familjes, në kulturën tonë, brenda shtëpisë, në kuptimin. Pushteti i burrit është jashtë shtëpisë. Kjo do të thotë që rivaliteti vjerë-nuse është gjithmonë është një rutinë e zakonshme dhe të jetosh me stresin psikologjik të dominancës së vjerës për një kohë të gjatë, do të thotë që të dëmtohesh psikologjikisht, jo vetëm në aspektin e jetës stresante apo të depresive her pas here, po mund të ulësh vetë vlerësimin për veten, sepse kur ke vazhdimisht të pranishme një posesivitet të vjerës, ti ke shumë vështirë, nuk je lirë mjaftueshëm për të kuptuar vlerat e vetes tënde, për të krijuar një raport ose për të ndërtuar një raport të ri me bashortin, me atë njeriu intim që ti ke lidhur jetën e tjera. Vendimarrja për familjen. Në të gjitha aspektet. Dhe kjo natyrisht varet nga lloji i vjerës, sepse ka faktorë të caktuar që e bëjnë vjerën dominante ose jo dominante. Për shembull, personaliteti, një personalitet i një vjere dominante e bën atë vazhdimisht posesive, kërkon të ketë në kontroll çdo gjë e tjera. Po veçoritë e personalitetit të caktuara ose shprehjet e jetës përditshme, për shembull një vjerë që ka ca veçori që janë pikante, që bien në sy, që janë domosdoshme në familje, një vjerë për shembull që të gatuan shumë mirë e tjera, të lehtëson situatën, të ofron ose të jep një mundësi të komunikosh në aspektin ndërpersonal, në tavolinë, ditë festash e tjera. Po një vjerë që kontrollon edhe detajet e jetës përditshme, pastaj edhe tavolinën e festës e bën bezditshme. Prandaj sot më shumë nuk vjerat e kësaj natyre, më tepër në kushtet e sotme më mirë jetojnë më vete, si më thonë,
edhe pranojnë ato tërheqjen, se sa të jenë të pranishme, sepse edhe ato në një kontroll të tillë të vazhdueshëm vazhdimisht janë gjendë stresi. Pa diskutim. Edhe nuk e imagjinoj dot çfarë po mendoj në këto momente teksa na dëgjojnë. Këtë mëngjes, domethënë atë po mendoj analizën e tyre, jo. Dhe përgjithsisht ndodh analiza e kundërt me individët më posesiv. Jo, unë jam shumë liberale, është të studoj. Nuk ka lidhje. Por ti nuk ke arsye të mendohesh vjerët në këto momente. Jo fare, pa diskutim, po mendoj gjithë ato që janë në shtëpitë e tyre duken na ndjekur. Por stresi thonë që nuk luftohet. Ideali është që të gjendet Chelsea për ta menaxhuar dhe kontrolluar në një formë. Në fakt ka dy rrugë kryesore për stresin, ose ti kundërvjesh, që është rruga më e vështirë, ka ti e pamundur, ose ti shmangesh. Domethënë ta shmangësh vjerrën i bing të rast. Si ta shmangësh? Duke qenë pranishme, njëkohësisht duhet krijuar një situatë për shembull ku të gjithë futen në lojë, të gjithë janë të pranishëm, aktive, tjera, edhe dominanca e vjerës ulet zbehet. Të kenë të gjithë nga pak dominancë për ta ekuilibruar situatën. A mund të bëj vetëm një ndërhyrje të vogël për të sqaruar se ka njerëz që mund ta kenë ndezur tani televizorin dhe nuk është se po i bëjmë po e marrim të mirëqen që ku ka vjerë ka problematik, po diskutojmë vetëm nëse raporti është ai që nuk funksionon mirë sepse për shumë arsye. Jo të gjithë duhet të bien dakord me njëri tjetrin, po flasim për një situatë drejt ideales për të respektuar, por njëkohësisht mbi gjitha, dhe shumë e rëndësishme, për të mos u stresuar si nusja apo shumë drejt. Për ata që na ndjekin tani se duket sikur po e marrim mirëqen që vjera është personazh negativ edhe jo ka dhe vjera pozitive. Patjetër, po ka dhe nuse pasaj që janë për tu nxjerrë nga shtëpia. Po thoshim. Ti ne nuk themi Allahu na rujt sot është Krishtlindja, nuk ta pranoj në botë, profesor. E qartë. Po ka festat në fakt janë gjenerojnë emocione skajore, si më thonë. Kështu që një raport pozitiv në familje festa e bën akoma më pozitive. Një raport negativ në familje festa e pengon më shumë, si më thonë, edhe e konflikton situatën më tepër. Kështu që do të mendojmë mirë kur të futemi në festë. Mos e kalojmë si një rutinë të zakonshme si çdo ditë, por ato emocionet më mirë të përfitojmë emocionin pozitiv në një mënyrë apo tjetër. Të paktën duke shmangur stresin, si ishte Rori. Është më interesante të përballojmë stresin duke shmangur atë se sa duke acaruar më tej. Duke e luftuar, le të themi. Edhe menaxhimi fundi i stresit nuk është se është aq i kollajshëm, kërkon punë më vete. Megjithatë, në kohë festash njerëzit bëhen pozitiv në vetvete. Përgjithsisht, po janë. Por jo gjithmonë problemet e kaluara. Po që ka ca baktere që bëhesh ti pozitiv në 1 janar, fatura nuk është edhe aq pozitive. Po, efektet psikologjike ndikojnë drejt për drejt në funksionimin e fiziologjik të organizmit. Është natyrshme. Që thot mënyra se si reagon trupi ynë është një përgjigje ndaj asaj që po ndjejmë. Pra ne reagojmë fizikisht. Prandaj themi që zemra është komandon trurin në çdo gjë, por në fakt është truri ai që në aspektin fiziologjik rregullon funksionimin e trupit, po zemra është ajo që komandon sepse ka efekte psikologjike në funksionimin e përgjithshëm. Ne ndonjëherë themi fal zotit kemi thjesht stres dhe kush nuk ka stres. Me thënë e fusim vetëm tek njerëzit normal, edhe stresin është shumë e vështirë të mos ta përjetosh një herë në jetë, mbi gjitha kur je shqiptar. Po sa gjasa ka që stresi të kthehet në depresion, që thot këtë sportivitetin me cilin e marrim situatat mund na kushtoj shumë rënd nëse nuk tregojmë shumë të kujdesshëm. Kur stresi është i vazhdueshëm, dhe ti nuk je i vetëdijshëm për praninë e tij e tjera, ai ka mundësi që të futet të bëhet pjesë e jetës tënde. Në fakt stresi është bërë pjesë e jetës tonë. Por ne e kemi të gjithë bashkëkohëtar, po dikush më shumë, dikush më pak. Po është e rëndësishme ta menaxhosh atë në mënyrë pozitive, të rish me njerëz pozitiv që kanë humor, që japin më shumë, që nuk marrin gjithmonë e tjerë dhe të shkëmbesh emocione pozitive në përgjithësi të bën që ta shmangësh. Kjo e largon disi stresin e jetës përditshme, sepse është i pamundur ti nuk shmangesh dot përfundimisht nga presionet që kur del nga shtëpia, bile që në shtëpi je duke menaxhuar mëngjesin. Edhe deri në fund ditës nuk i shmangesh dot presionet që ka bota e jashtme, realiteti në shumë raste i pa jo funksional që nuk të shërben gjithmonë, po të pengon her pas here. Gjitha këto janë stresant që ti nuk i shmang dot. Por ne kemi aftësinë që ti
në kuptimin të neglizhojmë, të injorojmë praninë e tyre dhe në këtë rast i japim vetes mundësi për ta përballuar situatën e momentit më mirë. Por kur kjo përsëritet vazhdimisht, Isli, dhe ti i pranon ato, i bën pjesë të jetës përditshme tënde, atëherë ti jeton në një presion të vazhdueshëm dhe kjo gradualisht kthehet në depresion, në pamundësi për të kontrolluar jetën tënde. Qoftë edhe pa e kuptuar derisa një ditë të bukur ti gjendesh përballë depresionit. Gjendesh jashtë situate. Dhe duhet i themi vetes shpesh që nuk është kjo jeta që duhet jetojmë, që këto janë elementë jashtëm që ndikojnë, por ne mund të kundërvihemi. Ka rëndësi që të pranojmë ato, si më thënë, jo stresantët, po më tepër gjurmët pozitive që na vijnë nga jashtë, ngacmimet pozitive. Ato duhet i hapemi dhe duhet të lirohemi ndaj tyre, sepse prania e tyre sa më shumë bën që të mos i lënë vend pranisë së akumulimit. Akumulimit. Profesor, me thënë të drejtën, është një situatë disi më ndryshe për sa i takon, sidomos femrave, meqense përgjithsisht brenda familjes, ashtu siç ju thatë, janë ato që luajnë edhe rolin kryesor, duke konsideruar dhe nusën dhe vjerën. Të dyja bashk marrin fuqinë e plot. Ama ka një situatë stresuese sa herë që ka festa për sa i takon gruas shqiptare. Të gjitha punët shkojnë për të, të gjitha përgatitjet shkojnë për të. Ajo duhet të jetë po duhet të shijoj dhe veten, po duhet të shijoj dhe familjen, po duhet t'ia bëj, domethënë në fakt është festat në kulturën tonë shqiptare janë një presion i madh ndaj femrës, ndaj gruas. Pikërisht. Edhe vajzat janë të lirshme dhe të lumtura sa kohë që kanë nënën e tyre e cila mbar të gjithë peshën dhe mendoj kjo nëna të jetë vjerë, sa jashtë kontrollit i del situata. Po ama të mendosh që një nuse dominante, ajo nxjerr jashtë loja jo një vjerë, po edhe 10 vjera të ketë si më sepse më shë mua kur e thot këtë. Po më shë i bindur. Në fakt nuk besoj se do kesh një raport të tillë, sepse nuk do jetosh me vjerët dhe kesh larg. Ja, as me mamin, që të kuptoj. Kështu që kur nuk zgjedh mamin tim. Dhe sidoqoftë do imponohesh asaj që të jetë shumë e kujdesshme ndaj teje. Dhe ky është një gjithsesi larg qoftë nëse ndodh diçka, ti diku të përplasesh ori. Nëse kërkon një shpatull dhe një mendim. Kështu që babai më kujdes për këtë pjesë, që mund të jemi secili në katin e vet, por brenda një shtëpie. Lezetshëm. Profesor, i ke vjerrin me vjerrën? Vjerrën kam. Vjerën, po. Qëllon që ti kalosh festat me të? Si funksionon familjen tuaj? Nuk arrin deri te festat, po si më thënë, pasere. Do të thënë festat kryesisht i bëjmë vete me familjen e vogël, si më thënë. Po vjera me kë i kalon? Vjera me zakonisht me ndonjë djalë se ajo ka menduar për të sotme sepse ka bërë shumë fëmijë. Kështu që sikur të kalojte secili nga një orë për urim, e quaj. Natyrisht po vjerën e kemi të pranishme si të qoftë, sepse ngremi gotë ose i qoh për vjerën. Po patjetër, ato dollit gëzime të bëjmë për të gjithë pjesëtarët e dashur. Kur mungon vjera, urimet janë më të mëdha, më të shpeshta. Kur është e pranishme, nuk është gjithmonë. Ore, se kemi kapur vetëm një natë medalje, se vjera gjithmonë është dhe mamë dhe vjerë. Natyrisht. Kështu që ka gjithmonë një bashkëshort që do jetë pra. Natyrisht gjithmonë. Dhe në mungesë. Dhe marrëdhëniet e fëmijëve me të janë shumë të lidhura gjithmonë. Më kujtohet edhe prononcimi një mikeshës ton, Artola Toska, mirë me vjerën, mirë me burrin. Po Artola, se tromba për pak. Artola është, Artola. Janë dhënë disa, le të themi, përgjigje kyçe se si do të funksionë marrëdhënia edhe nëpërmjet muzikës. Ju thotë marrëdhënia me vjerrin dhe vjerën është aq e fortë, aq e rëndësishme dhe aq dominante në jetën sidomos në një shqiptari, saqë i është kënduar edhe kësaj marrëdhënieve dhe nuk mund të rinim pa e përmendur edhe këtë mëngjes në program. Kështu që ama profesor, një këshill fundi duhet ta japësh qoftë për atë që çdo marrëdhënie është e mirë dhe është ndeshme dhe mund ta ruash ashtu të bukur edhe pa problematika për sa kohë nuk e afron më shumë se ç'duhet. Po, nga studimet e sotme ori, marrëdhënia është përcaktuese në cilësinë e jetës. Nuk është as të ardhurat, as pronat dhe as pushteti. Absolutisht. Marrëdhëniet ndërpersonale midis brenda familjes jashtë saj janë ato që rrisin cilësinë e jetës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe marrëdhënia me vjerën është shumë e rëndësishme. Absolutisht. Prandaj këndojnë me sa duket. Po, kemi këngë tani vini apo do të kalojmë tek reklamat shpejt e shpejt.
kemi këngë. Po është pa vjerë. Përshëndesim shumë. Unë përshëndes Orin me këtë këngë. Përshëndes Orin që e kam në vend të vjerës. So finally it's Christmas. Merry Christmas. 8:40 fiks në orën e saktë. Tani jemi në pjesën në orën e dytë të programit edhe qëndrojmë tek atmosfera e festës, por do të shkojmë në qytetin e Durrësit, edhe ky është një fundvit i cili ka gjetur ndryshe nga tjerët, ju e dini shumë mirë, ndonse edhe qyteti është bërë pjesë e listës qyteteve që janë zbukuruar për të rikthyer normalitetin edhe për të sjellë gjithsesi ngjyra në këto ditë të zymta. Veçanërisht për ata që janë të sistemuar në hotele, që janë larguar shtëpive apo tek të afërmit, tek banesat e përkohshme e ndjejnë paksa mungesën e atmosferës festive, sepse jo çdo gjë është siç ka qenë vitet e kaluara. Megjithatë, fëmijët janë ata që ndoshta na dhimbsen disi më shumë, sepse festat janë mbi gjitha për ta, edhe ne mbajmë mend të gjithë kur kemi qenë disi më të vegjël, fundi i vitit edhe festat që përkojnë me fundin e vitit, Krishtlindja dhe viti i ri, na sillte një lloj gëzimi që nuk krahasojmë asgjë tjetër. Megjithatë, do të shkojmë tani tek Vali Qyrfyçi, që është gazetarja jon, korrespondentja në Durrës. Ajo ndodhet tek Fafa Resort, ku dihet që prej fundit nëntorit janë një pjesë e mirë e njerëzve, e qytetarëve të Durrësit që i janë larguar banesave të tyre për të kuptuar se si është atmosfera, si e kanë pritur Krishtlindjen, si po e përjetojnë edhe si e presin vitin e ri. Kështu që nëse lidhjen e kemi gati, i themi mirëmëngjes Vali Qyrfyçit. Mirëmëngjes Vali. Mirëmëngjes dhe gëzuar Krishtlindjen. Gëzuar Krishtlindjen. Fafa Premium. Unë jam tek Fafa Premium, ku po kalojnë këto ditë të fundvitit edhe 450 persona të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Është festa e parë e tyre larg shtëpive të tyre. Unë kam një zonjë këtu afër, por edhe një djalë shumë simpatik. Doja t'i drejtohesha atyre si po e kalojnë në fakt, sepse nuk është një situatë e zakontë, por është festa, ma si po e kalojnë. Tani, me thënë drejtën, kur na i thonë që është fest, e kuptojmë që është fest. Njerë, sepse nuk është mirë me thënë që jemi të gëzuar. Pa që ngëzime të gjithë, por në radhë të parë dua të ngushëlloj të gjithë familjet në gjithë zonat që janë prekur dhe me dhimbje. Këtu ndjemi shumë mirë. Akomodimi është i shkëlqyer, shërbimi i shkëlqyer, personeli i shkëlqyer. E ndjejmë veten sikur jemi në shtëpinë tonë, por ki parasysh tani që çfarë do bëhet me ne. Çfarë do bëhet me ne? Verifikimet janë bërë, konstatimet nuk kanë dalë përfundimisht. Jo vetëm unë, por të gjithë njerëzit pyesin. Si është festa jashtë shtëpie? Festa jashtë shtëpie nuk e ndjej fare. Fare, po të me thënë. Të pyesim dhe këtë djalen e vogël, po ti zemër si po e ndjen vetën këtu? Mirë, shumë mirë, po... Nuk është e lehtë të flasësh, ndërkohë doja t'i drejtohesha një zotërie. Ai ka qenë në një nga pallatet, banor një nga pallateve që është shëmbur në Durrës, është i krishterë, besoj Zoti Konstantin, po, ju jeni ortodoks apo jo? Ortodokse, më që gëzuar Krishtlindjen. Gëzuar. Më quhet Konstantin Ganjari. Jam në lagjen 6. Si po e kalon këtë festë, më thuaj? Po shpjegoj edhe këtë, lagjen 6, pallati 1032 që janë shembur, pa marrë asnjë një gjilper, asnjë një gozhd. Edhe kanë vdekur persona aty ku janë, ku ka qenë në pallat. Është festë. Po e kalon këtë festën e ndjen? Festë për mua, nuk mendoj unë, nuk ka. Përderisa unë s'kam as shtëpi, as ka të ndija, asgjë. Nuk është puna që mu qa, apo mu prish, apo kam plaçkat brenda, apo kam e diçka. Po unë kam dalë kështu pasi jo. Edhe nuk kam zgjidhje, nuk e shoh që kam zgjidhje. Dhe këto që vinë këtu, unë them me plot bindjen, vinë për show. Se nuk po e kanë hallin se kush është kategoria parë, kategoria dytë, kategoria tretë, me fjalë që të vihet qeveria në lëvizje. Po qeveria thot, do vijmë në lëvizje për të gjithë. Se jam në pa atë, unë se më pa rrugë, pas qatë fargje, ai nuk e di fara as do me ditë. Shkon ke bashkia, do të marrim letrat për punë
gjem shtëpi me qera, atje nuk hyje dot, ishin mitingu madh. E kanë përforcuar. Ka situatë emergjente për shumë persona, jo vetëm për ju. Kanë vendosur shumë polica, e kanë bërë shtet rrethim. Kjo atmosfera festive, këto dritat, nuk i ndjeni fare? Nuk e ndjej fare për veten time, sepse unë jam shumë i lënduar. Nuk është puna që unë kam mallin, kam plaçë, kam shtëpinë, pavarësisht se thyer i Keni asgjë. Po s'kam asgjë. Edhe këtu që shteti duhet të mendonte radhë parë me kategori. Si që mendoj për të ndjes pas që u vranë, ashtu të mendojnë edhe për neve. Pasaj me radhë. Ne duhet në një lidhje tjetër, për të folur, sepse sot jemi edhe për pak atmosferë festive. Jo, për mua s'ka ashtu e qartë. Dhe Durrësi në fakt po kalon një situatë ndryshe, krejt ndryshe, pa përjetuar më parë dhe njerëzit ende nuk janë gati ndoshta shumë prej tyre për të festuar. Të shes syri ndonjë fëmijë sepse fali kur e shumë fali se po flas. Po, i japim. Do të ishte edhe nga qeveria, nga bashkia, nga të gjithë këtu, që televizion jo këtu, por në gjithë vendet që janë. Që po të jenë që ne i kemi zgjedhur ata. E kur vjen puna ato janë rahat shtëpi tyre. I futin dreka i darkën. Ishte fatkeqësi natyrore. Duhet vinje për fëmijët, për mashore, për të rinje, një aktivitet. Gjithsesi edhe mund t'i drejtojmë tek kësaj zonjës. Vali, kështu që i drejtojmë edhe zonjës pas Konstantinit që ka një fëmijë të vogël në krah. Po, ndoshta për unë në fakt dua të uroj sot se ne i festojmë Krishtlindjet. Gëzuar Krishtlindjet, Zoti është gjallë, jeton, edhe ai pretendon që jemi gjallë si familje. Edhe Zoti i bekov gjithë besimtarët e Krishtit. Dhe me këtë urim kaq të bukur, kaq shpresdënës, të zonjës. Zoti është me ne, është dashuri. Ne gjithsesi Vali për këtë arsye bëm edhe këtë lidhje për të parë dhe është afërmënsh që situata nuk është normale në Durrës, fakti që të gjithë po e kalojnë banorët e prekur në Durrës nga tërmeti po e kalojnë në këtë resort të gjithë bashkë, ndryshe nga ç'duhet të ishte në fakt realiteti, megjithatë për ta sjellën programe dhe për treguar që ky është realiteti që po ndodh edhe përpos përpjekjeve për të kthyer situatën në normalitet, janë disa gjëra që duhen rregulluar edhe që bërtasin më shumë se sa një ditë feste, edhe ndryshe nga ç'duhet ishte. Drita ndonjëherë nuk e zëvendësojnë atë që duhet ishte normalitet në jetën e tyre. Megjithatë, sa mirë që i drejtuam mikrofonin edhe nëpërmjet teje Vali për të sjell gjithsesi përveç urimeve dhe përpos shpresës që ende qëndron tek njeriu, lavdi Zotit, situata duhet të merret nën kontroll edhe duhet vijuar më tej. Vali, ne të përshëndesim shumë, edhe gëzuar Krishtlindjen edhe nga studia jon. Gëzuar Krishtlindjen Vali. Përshëndetje dhe gëzuar. Me Vali Qyrfyçin nga Durrësi, nga resorti Fafa, ty kanë strehuar, ju dini, rreth 400 banor të qytetit Durrësit, të cilët po e kalojnë këtë Krishtlindje, do të kalojnë edhe vitin e ri pranë ambienteve të këtij resorti. Ky është realiteti, ju e dini që ne e sjellim siç është. Megjithatë, do të ndalemi tani ka këngë, është Sam Smith, përfundon kështu pjesa e dytë e programit, edhe vijojmë në këtë 25 dhjetor, në këtë ditë Krishtlindje që ndron me ju deri në 10. Mos u largoni nga ekrani dhe nga radioja, edhe gjithë ju që po shkonin punë tani, paçi një ditë bukur që po na dëgjoni nga makinat. Jemi live në program edhe bëhemi gati për t'i thënë mirëmëngjes atij që e kam mbiemrin si unë dhe unë e kam mbiemrin si ai, por nuk kemi lidhje me një tjetrin. Në një pjesë, në një Alket pikë Islami, shumë të rëndësishme. Mirë se vjen program. Mirëmëngjes Alket. Kënaqësi gjithmonë. Tani ti u vonove në studio 1-2-3 sekondë sepse ke sjell këtë butimin dhe të gjithë këtu në zyrë po flasim për ishim aty mirë fakt. Albanian Alps from the air, që thot Alpet shqiptare nga ajri, është butimi më i ri që sjell të gjithë atë që Alket Islami sheh me sytë e tij, edhe është një eksperiencë që le të themi të dedikohet kryesisht ty, sepse ti prej vitesh merresh me këtë dhe o jeti në ajër o asnjë kompani fluturimi tjetër nuk është saç je ti. Normalisht ai libër që ke në dorë është i stër kolauduar në sensin që edhe për formatin që do ishin më dyshje të ishte format më i madh, vendosëm që të ketë një format si agent, që ti ta kesh ta marrësh me vete në aeroport. Lehtësisht po të shikosh në coverin e hapjes në brenda, mund të kesh një klap që mund vendosësh dokumenta këtu dhe këtu vendos
Qof bilet. Sa bukur pas ke dalë këtu. Tani vinë këto pamje. Me islamët jemi fotogenik. Në thënë të drejtën e thuaj pa të driru që piku, Alket. Tani ne jemi mësuar që përgjithsisht ajo që ti shkrep, edhe ajo që ti përçon tek të tjerët është një pasaport e mirë e gjithë imazhit që krijohet për Shqipërinë. Ama kësaj radhe ka një, le të themi, karakteristikë veçantë ky botim, që përveç se është goxha voluminoz, edhe ka ngjyra aq të bukura, edhe panorama aq interesante që duket ndonjëherë thua, më fal, ku është dhe një herë ky vendi? Normalisht se në islam dim të bëjmë dhe PR të jashtëzakonshëm për njëri tjetrin. Ju dëgjoj, madje po ndihem më tepër për pak, po më gjithë. Pesa bukur e tha. Po të kthehemi nga coveri i mbrapëm. Kemi një kod ku me që është tamam për pyetjen tuaj, që skanohet dhe ti mund të hysh direkt me telefonin tënd për të parë Alp Spikal, webin që ne ja kemi dedikuar Alpeve dhe që do të azhërnohet me të gjithë pikat e Google-it, pra të fotografive reale. Dhe ku ndodhen lokacioni sakt. Më mirë sepse në libër nuk mund të në çdo foto, ne vetëm në 4 postera në libër kemi vendosur shenja. Për të mos ta bërë të zhurmshëm librin dhe fotografinë. Qartë. Pra, por për të gjithë majat, për të gjithë vendet, në versionin elektronik do kesh mundësi që të shohësh si ke merr informacionin e Google Earth-it, pra koordinatën, lartësinë, emërtimin e tjerë dhe mbi të gjitha do jetë një rubrikë interesante se po të shikosh, ka ndodhur me një gji në Ksamil diku njëri vendosi një emër dhe ngeli ai emri. Pra ka shumë vende që janë virgjër atje për të vendosur emra liqenesh apo emra majash apo emra më shpejti, pra toponime shqiptare kur i thon. Sa kohë që fluturon dhe sa kohë që fotografon? Është një punë mbi 15 vjet. Një punë mbi 15, është 15 vjeçare, punë që kur filloi kam filluar me idenë që këto Alpe, se un kam bërë librin e Rivierës, ja dedikova vetëm Rivierës, pra jo Albania from the air. E kemi prezantuar dhe këtu. Riviera shqiptare është pjesa thesarit të jugut të Shqipërisë, kurse thesari i veriut sigurisht janë Alpet. Dhe këto dy thesare nuk kishe se si unë mos t'i nxirja me emërtim vete. Veç. Gjevahiret e Shqipërisë. Vetëm me një ndryshim që në Rivierën shqiptare është vetëm një volum, sepse është shumë e thjeshtë të fotografosh, sepse bëhet fjalë për fotografim linear. Ndërsa në Alpet shqiptare këtu kemi pjesën perëndimore, lindore, dhe volumi 2 do jetë më afër pjesës perëndimore, Alpeve perëndimore, sepse edhe gjeografia e Alpeve, po. Edhe gjeografia e Alpeve është shtuar pak, është futur dhe zona e gjithë pjesës së liqenit të Komanit deri në vaun e Dejës, pra deri në pjesën e Ashtës. E gjithë kjo zonë konsiderohet zona e Alpeve shqiptare. Për ta kuptuar qartësi, sa kohë ke punuar për të realizuar të gjithë fotografitë që ndodhen në këtë album? Fotografitë kanë fatin që fotografitë e para janë bërë që në 2004. Dhe mbi të gjitha, përveç se majave të maleve që faktikisht në mënyrë gjeografike nuk ndryshojnë, të gjithë pjesët e tjera, që për mua është një impresion jashtëzakonshëm, të gjithë luginat, të gjitha këtu vinë me shumë ndryshime. Dhe në libër jemi munduar që her pas here të vendosim si ka qenë, si është. Ta pasqyroni dhe ndryshimin praktikisht. Absolutisht po, dhe për t'i dhënë turistit një akses më të madh, që ato të shkojnë dhe të vizitojnë si ka qenë rruga e Vermoshit, si është. Përveç krenarisë që pa diskutim të bëni një farë mënyrë ta ndjesh teksa e sheh albumin, është i targetuar ky libër, qëllimi është për shkuar pa diskutim tek turistët, tek ata që vinë dhe vizitojnë. Më fal Ori, më fal që ndërhyj, po nuk mund të. Ajo do të çosh në këmbë, si po. Kjo është coveri, në mes të librit kemi vendosur një poster ku pasqyrohet pjesa çatia e Alpeve shqiptare, që është Jezersa, maja më e lartë. Dhe jemi me fat që ne kemi në pjesën tonë të Alpeve. Do të thënë, është maja që çan rreth. Maja që çan rreth dhe është e gjitha pjesa e jona. Pra çfarë shikoni aty që është mbi re, është pjesë e Republikës.
popullore të Shqipërisë, Republikës Shqipërisë. Ja hangshim zemrën e Republikës Shqipërisë për bukurinë natyrore që ka. Me tipin që kam unë shumë rrallë më bëjnë përshtypje panoramat natyrore. Edhe çdo gjë që ka të bëjë me natyrën. E shijoj pafundësisht, por që të mbetem pa frym kur I thon amerikanë. Po të ndihmojnë Albet. Ke patur shumë vështirë. Të ndihmojnë Albet, jo më shumë ne ishim dje për promovimin në Valbon. Natyra atje na dhuroi spektakël edhe pse aty binte bor pak e bor e shkrifët. Si shi? Diku dilte dielli, pra majat si gjithmonë I japin një thesar atje, se janë si dhëm peshkaqeni, si dhëm. Unë me bashkë me autorin e tekstit, mikun tim Ben Andoni, që e përshëndet sepse ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe dua të dalë dhe ke pjesa e tekstit në çfarë gjuhë. Vendosëm që t'i nxirrnim sloganin eja në Alpet tona, eja në mit. A dhe miti jo vetëm I bukurive dhe historisë, po edhe pjesës shpirtërore dhe të njeriu, se është njeriu ai që e ka mbajtur dhe e ka ruajtur të paprekur. Kurse një slogan tjetër që unë e kam vendosur vetë disa mikeve të mia që vinin para shumë vitesh në Valbon bashkë grupe turistësh, thoja që do shkojmë ke vendi që të laget gjoksi kur pi qumshin. Na shpjego pak më qartë azi. S'kam të ndihmoj, e gjen për një herë pse? Jo, ka të bëjë me të qenin për herën e parë, sepse ti kur shkon për herën e parë në Valbon, gjithmonë në mënyrë kohore ti shkon natën, se nisesh nga kërkon shumë kohë, kështu që do shkosh në nuk shef gjë kur shkon atje. Futesh flen gjumë dhe kur çohesh mëngjes pse për të ngrënë mëngjesin aty jashtë, merr gotë në qumshin dhe duke filluar duke pirë qumshin, syt shkojnë ke majat e maleve, të cilat janë të gjitha të skuqura. Dhe sigurisht që ti të ndalon procesi I pirjes qumshit, se nga bukuria dhe qumshi vazhdon bie mbi ty. E qartë dhe shumë e bukur. Esenca që Alpet shqiptare është si një legjendë vogël më vete. Alpet shqiptare kanë këtë gjë të magjishme dhe mbi tani do e vendosim në atë plus 16 apo na lëmë më përpara. Jo, nuk ka nevojë, ishte shumë poetike gjëja. Alket, ti gjithë këto vite që merresh me fotografimin, me pjesën e turizmit dhe çfarë ti ke parë, janë trall ata që mund ta kenë parë njësoj si ty dhe sa ty. Po, gjithë vite ke kuptuar që puna jote a ka ndikuar që njerëzit ta shohin Shqipërinë tuaj, ta shohin Shqipërinë disi mund të them këtë gjë që a ka ndikuar apo jo? Duke besuar në modestinë tënde, gjithmonë. Votimet e para kanë qenë vitin 2006. Mua informacion ka ardhur nga pjesë shumë interesante të njerëzve që e kanë marrë në dorë ato vite që kanë ndryshuar destinacione për të ardhur sepse kanë parë Shqipërinë. Kanë zbuluar Shqipërinë. Ka të bëjë shumë plan detaj, ka të bëjë shumë koloriti që ti du t'i japësh fotografisë, edhe për fat ne kemi shumë, unë jam nga ata partizani fotografisë vertikale, që edhe plan detajt. Nga që fluturoj në një shpejtësi jo shumë të madhe, kam mundësinë që të shikoj dhe të konceptojnë kokë që kujt çfarë forme edhe ta shquash një detaj apo diçka që do ta evidentosh. Por Shqipëria shumë edhe është e pamundur që duhen shumë persona si unë e të tjerë që ta mbushin, ta mbyllin Shqipërinë me fotografi, sepse edhe këto fotografi që pat ju, në një kënd tjetër kanë një kolorit akoma më ndryshe dhe kënd më ndryshe. Po ti gjithë këto vite nuk e ke vrarë mendjen pse nuk kanë dalë njerëz si ty me këtë pasion, me këtë lloj angazhimi? Dhe çfarë pengon që të ketë një Alket të dytë ose një gimi, një goni? Alket të dytë nuk është se s'ka. Problemi është që sa jam të përkushtuar që ta bëjnë. Më thoni sa vite ju desh Shqipërisë që të Fationi miku im bëri një libër vjet. Fation Plaku. Fation Plaku, po e di. Po pse s'kishte fotograf derisa të vinte Fationi që të bënin fotografi të Shqipërisë pafund. Të gjithë janë të fokusuar tek një zhanër tjetër, tek modeli, tek fotografia komerciale. Jo, dhe kjo hyn ke komerciale tani, se s'mund bëjmë është për të thënë një gjë që
Nëse do hym të bëjmë këto lloj volumesh dhe mos mendojmë që do kesh një feedback financiar, atëherë është. Jo, pa diskutim që po, çështja është e produkti dhe qëllimi që ti ke. Çfarë kanë humbur ose edhe i kanë nëpër arkiva bëjnë shumë gabim që nuk mendojnë ti nxjerrin, sepse duke llogaritur që Shqipëria ndryshon, natyra jon ndryshon. Është trashëgimi, është histori dhe është trashëgimi që i takon Shqipërisë. Po ta shfletojmë, gjysma e fotografive janë të ndryshuara, të gjithë plazhet kanë prekje, kanë ndryshime, apo qytetet etj. Kjo i shërben vendit tonë dhe edhe gjithë i shërben arkivës, sepse normalisht është dokument. Kështu që edhe Alketa dytë në të turim ka. Me sa di unë djali Gjoni e ka pasion që ta bëj këtë gjë, po shpresojmë që ndoshta kur mos jenë më kratë e mia në fluturim do mendoj edhe ato se kështu është kjo ose edhe të tjerët, Alket, cili është qëllimi në këtë album? Si do të vijojë ecuria? Libri ka një gjë, e menduam, e stërmenduam, tham do ta nxjerrim vetëm në një gjuhë, anglisht. Për të parë dhe për të kuptuar dhe në zonat që janë që bëjnë akomodimin, pritsen, edhe ata të emancipohen, edhe ata që nuk dinë anglishtën, të kuptojnë pjesën bazë të tekstit, sepse ata, unë jam habitur, ata e në gjithkohon në ballafaqimet tuajt. Dhe në mos një fjalë, 2 fjalë, 3 fjalë, le të jetë kjo se një esencë, essential i famshëm, që ata të kuptojnë që të kuptojnë që të paktën majet e maleve, ne toponimet i kemi lënë në gjuhën am. Pra që të huajt ti kuptojnë gjuhën am. Kjo është shumë e rëndësishme. Siç ndodh përgjithsisht mund të ndryshosh ti toponimin në gjuhë. Ti mund t'ia japësh si për të kuptuar për shembull që çfarë është, po toponimi kryesor është në gjuhën shqipe. Dhe nëse për çfarë do lloj informacioni ka i kod bari mbrapa, ka i kodi, ti futesh dhe i ke të gjithë gjuhët. Ka ardhur aq i përgatitur Alket? Jo, më thuaj, që jam përgatitur dhe për pyetje tjera. Patjetër që kemi edhe pyetje tjera. Je fantastik. Po kur botohet një vëllim i tillë, edhe një produkt i tillë kaq impenjativ, edhe që të lodh për të kënaq. Fillon puna për një projekt tjetër, që thotë për vëllimin e tretë. I dyti i këtij. Do ta lë pak se ka puna ai. Unë kam çerekun e maleve i kam gati, po luginat çura e epërm, lek vibaj, pjesa e asaj që ju thoni që nuk ka gjë, po është fantastike. Riviera që do u zbulua tani vonë kene, pjesa e Komanit, njerëzit që shkojnë në plazh, në Shal. Shala këtu është e egër. Pra unë këtu Shalën e kam fotografuar pa u bërë atraksion turistik. Që të para 2 vjetësh kur? 3-4 vjetësh. Fotografi para 5 vjetësh. 5 vjetësh, okay. Por po të shkojmë tani të bëjmë fotografi Shalës. Ka ndryshim. Shala është tjetër. Shala ka s'është më ajo Shal. Shala ka pjesën e çadrave, ka skafet ato anijet e vogla të turistave etj. Po kështu do jetë edhe pjesa e mbi Shkodrës, Duka Gjini që duhet pasyruar patjetër në librin tjetër. Dhe pjesa kulmi i Shqipërisë që ne këtu megjithmonë kemi prekur Velipojën. Velipojën e Vermoshit. Kjo pra është një zona për mua mbretëslënse ku Alpet shqiptare zbuten dhe kalojnë në një ulësirë kodrinore. Ka një lloj qetësie tjetër. Qetësi tjetër, po ama shumë e prekshme dhe shumë atraktive për të ecur. Për aty është dhe kufiri politik i Austro-Hungarisë me perandorinë osmane. Pra dhe kufiri aktual Shqipëri-Malizi. Ndërkohë Alket, librin e kemi të parët në duar edhe pat albumin, pat mundësinë që ta shpjetojmë. Ka erën e prodhimit. Por nga janari do të jetë libri ka një sekret duhet vinte për në treg në fund të vitit për arsye teknike. Është një lloj lidhje që është aplikuar në këtë shifshkojnë për herë të parë dhe futja e këtij posterit brenda na bëri që ato zgjidhen çështjen teknike dhe në fillim të janarit libri do jetë në treg dhe ne do t'i bëjmë promovimin e dytë në Tiranë që ju do jeni të ftuar të mi. Normalisht libri që ka ardhur është libër 5 mostrat e para që janë të lidhura, si më thën kopje zero. Janë të lidhura me dorë nga ana e punojtëve të shishkronjës në Sloveni. Pra thjesht për të mos kaluar nga data dhe promovimi ton, ato bën lidhjen e tyre me kurse lidhja tjetër do jetë akoma më speciale, sepse janë lidhjet me makineri, ku dhe libri futet në një vakum
edhe është më flet. E di si duket sikur e ka bërë librin Dan Brown, me këto kodet, me gjithë të kompleksitetin që është shumë interesant, sepse nuk është vetëm një libër me foto të Alpeve, ka një problem të përfshirje më e madhe. Kush është problemi jonë? Informacioni në Shqipëri. Normalisht ti vajzë do shkosh në theth. Ku do flesh ti? Ku do e gjesh informacion? Mos e qajallin fare. Jo, për të qarë është halli. Okej, më besoj, sidomos kur do të ndërmarrësh të tilla ekspedita, database sa më tepër informacion tjetër. Kështu që duket ditur që është një alb spikal që do hyjë në funksion me dal libri në treg. Aty do kesh informacionin për të gjithë databasin e të gjithë bujtinave, duke përfshirë guidat turistike. Absolutisht, po do jenë të gjithë. Unë këtu kam falenderuar në fund librit dhe persona miqtë e mi që janë guida atje. Ata do kenë informacionin e saktë, domethënë në libër, në website do jenë të gjitha që kur shkosh në theth, mos mendosh vetëm gjumin, po edhe çfarë do bësh. Do me thënë, është album, është database, është çdo gjë që ka nevojë çdo turist i huaj, po edhe shqiptar për vizituar. Vetëm që ka një sekret që shumë e rëndësishëm për të. Ka filluar balancimi i njerëzve që marrin bukën me gazetë me vete. Para 10 vjetësh kur kam shkuar në Valbon, kishte ardhur një familje shqiptare që po konfliktoheshin me një kamarier që pse ushqimi ishte i ftohtë. Dhe një çift i huaj që se kishin mendjen fare, prisnin që do i jepnin me vete bukën se do hiknin mal, pra morën e mblodhen me gazete, fundën çantë shpine, dysh ishe me ujë dhe të lumtur, ikën nëpër male. Ndërsa ne shkojmë për gastronomin akoma atje, dhe këtu është problemi se duhet të fillojnë të ndërthuremi tani. Pra, ju lutem shkoni atje, bëni aktivitet, pastaj shkoni tek tavolina se do ju shijoj më shumë. Të uritur nuk të ta keni fare mendjen e kurse këtë vit shikoj ka 3-4 vjet se e përmendë si kohë që është brezi i viteve 80, kjo është shumë e rëndësishme. Kjo po qarkullon tani. Po. Brezi juaj. Juni për mua e kishte jo për ty. Edhe ky brezi po e çon përpara pjesën e promovimit të Alpeve. Pra nuk ka ditë që nuk shoh furgona, sidomos fundjavat, që nuk shoh furgona me trinj, që shkojnë në 4 anët e Adiout, po edhe nëpër Alpe, çojnë njerëz që janë profesionistë të hypjeve, se po hype 1 herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë, merr një temë tjetër, dita të bëhet më e bukur, jeta të bëhet akoma më interesante, kështu që ti mezi pret shkosh para atje. Pra, gjitha ky është një zinxhir që edhe është një kurvë që është në rritje. E gjitha kjo pastaj atje kthehet në financa. Për zonën atje. Dhe dje pastaj kam parë një mrekulli. Në çdo 40 metra aty po bëheshin shtëpia bungalov druri, hoteleri, çdo gjë me dru, që mos dalim në ndërtimet pa leje, pra çdo gjë e bër për se ato i kanë thrit mendin tani. Nuk ka në të shkosh në Valbone të flesh në beton, pra çdo gjë po bëhet me infrastrukturë dhe me logjikë. Duke ju përshtatur natyrës se duke mos e cënuar natyrën. Absolutisht po. Të paktën një zonë e Shqipërisë mund të shpëtoj dhe të ketë atë madhështi që i takon të këtë. Mos e ngrini shumë zërin, se po e dëgjon dikush edhe po i tani ti ke bërë një punë jashtëzakonisht shumë të mirë, edhe ne të paktën si të parët që i kemi në duar këtë butim nga Alket Islami, kënaqemi, por kur ti mendoje se po kaloj një ditë këndshme në Wake Up, ti merr vesh që unë nuk kam qenë kurrë në theth. Një plan detaj për Alketin, zhgënjimin e tij në portret. Bëj një listë Alketit për 2020, cilat janë dëshirat e tua eksploruese. 2020 duhet të rinë në ajër. Ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne, edhe urime, edhe sa më shumë botime tilla. Faleminderit. Kjo është unë jam shumë i kënaqur që t'ju ftoj ke pjesa e. Ne jemi shumë të kënaqur. Pjesa e promovimit tek do ta caktojmë vendin, po do i njëjtë. Për detaj që do ta bëjmë agjendan e 2020-s, nuk ka diskutim, dhe çdo vend që ti e ke aty në album do mundohemi patjetër që të i vëmë kryqin jeshil dhe të themi do më japësh listën ti ku s'ke qenë? Po, është listë gjatë. Është gjatë gati. Si po ti numëron? Vermoshja. Jo. Valbonia. I vjen turp.
Po kam qenë dhe Ka qenë në Shkodër. Po sepse ti je një mast. Alket ka qenë në Shkodër. Në Shkodër ke qenë. Atëherë eja në Alpet tona, eja në një vlla. Ti para unë brapa. Faleminderit shumë që ishe këtu mëngjes me ne. Faleminderit, unë jeni të mrekullueshëm gjithmonë. Nisem në fluturim Presim albumin e dytë nga janari, edhe Alpet e Shqipërisë do t'i kemi të gjithë ndërduar, ndërkohë që do të vijë një dytë nga Alketi me mrekullitë dhe xhevahiret e Shqipërisë. Absolutisht. Tani dëgjojmë Everybody's Changing nga Kane edhe rikthehemi në pjesën e fundit të programit. Gjithë të atmosferë dhe tingujt bukur do e prishim paksa, po prishim në thonjza me zhurmën që bëjnë medaljet e shumta që Këmbana bie në studio, po krejtësisht ndryshe kësaj herë se ka ardhur Briken Calja me koleksionin e tij të ri të medaljeve. Tani duket si medaljetor ambulant, ke një çantë gjigande që referohet kryesisht këtij viti që po lëm pas 2019 që ka qenë viti i artë për ty. Edhe duhet të thënë me gjithë 2018. Patjetër po, meqense ne kemi qenë në kontakt me ty dhe ti studion ton e ke si shtëpinë tënde, sa herë ka zhvillime, sa herë ka medalje, sa herë ka arritje, por edhe sa herë ka problematik, ti e ke gjithmonë derën e hapur në wake up. Por kryesisht 2019 që po lëm pas dhe nga 2018 vit në rritje. Kjo është e rëndësishme pas 13 medaljeve ndërkombëtare, 3 europiane, 1 botërore dhe 9 Grand Prix në për këto kampionatet europiane, edhe çdo gjë që ku ti ke marr pjesë edhe je angazhuar, ke fituar dhe ke çuar në 33 numrin e medaljeve gjithsesi fituara që na thuaj pak, janë shumë për ty, u mësove me numrin, u mësove duke fituar apo ke një numër të cilit do t'i drejtohesh, do ta arrish? Kam vënë një objektiv dhe besoj që do ta çoj deri në fund. Do ja dal, besoj që numri 50 mjafton. 50 medalje. Po do. Kjo është objektivi që un kam. Në radh parë gëzuar Krishtlindjet, gëzuar Briken. Një vit i mbar të gjithë shqiptarëve, gjithashtu dhe ju. Të lumt goja. Tani ti je kthyer nga Katari, ke marrë 3 medalje bronzi. Si ndihesh që kthehesh me medalje? Na e trego pak. Ne pyesim gjithmonë, po sa herë ka medalje 3? Dhe pse 3? Dhe pse 3? Janë 3 disiplina, është shkputja, shtypja dhe lygarshi. Tek të treja ti morë medaljar. Të treja. Domethënë kjo domethënë është bëhet si rutinë tani sepse janë domethënë janë dhe kampionate që janë shumë të shpeshta për shkak se është vit kualifikues. Për fat mirë kam dalë dhe kam marrë okejin për lojët olimpike. Fantastike. Mbi të gjitha janë dhe medaljet që janë shumë të rëndësishme. Medalje të rëndësishme, medalje të rënda, po gjithsesi ti ke një dëmtim në shpatull për ata që nuk e din. Të erdhi pak keq që gjithsesi garove në këto kushte, edhe mund ishte më e vështirë besoj. Pjesën e qafës dhe shpatullës që kam ndodhi një ditë përpara, pasi marrova garën, domethënë është kam bërë një si tip traumë tërheqje dhe besoj që do kaloj së shpejti. Dikoj? Pa diskutim, kam pas jashtëzakonisht shumë probleme, mund dhe të tërhiqja për shkak se ishte e pamundur se nuk e kam pas të pamundur të lëvizja dhe qafën, por fal doktorëve të Katarit ja dola që të tërhyj në kampionat sepse ishte pamundur, ishte koha shumë e shkurtër dhe s'kisha kohë për riavësim. Dhe këto dëmtime janë të rrezikshme për një sportist, sepse ti nuk e di se sa po e sforcon. Kam edhe pjesën e këtyre domethënë llastiqeve sepse kanë të vështirë dhe tani me këtë moment lëviz qafë. Që thotë kur kthesh nga ori ndjen dhimbje. Mos u kthe, nuk ka problem rriqe. Jam më mirë sepse kam marrë atë kurën edhe besoj që do kaloj së shpejti. Po Briken të ndihmuan mjekët atje në Katar apo jo? Ishte asistenca atyre që të bëri që të paktën të ishe i efektshëm për të marrë pjesë në garë. Po, më thonë sepse më lehtësoi jashtëzakonisht shumë dhimbje sepse kisha shumë pamundur. Ama e kam pas në moment që kam ngrit shtangën, s'kam pas gjë por, më është vlerësuar shikimi. Të mashme. Me thënë të drejtën, ti jesh në sken, kompeticion, ndërkohë të duhet të ngresh një shtangë dhe ti jesh në atë gjendje fizike, ndërkohë gjithsesi ja del të marrësh medalje. Sporti nuk është vetëm ajo 3 sekonda që në dalme, domethënë është pjesa më e vështirë është ajo pjesa më pa diskutim. Po ndërkohë ky impenjim, kjo lodhje jote fizike, kjo sakrificë e madhe që ke bër dhe medaljet që shqyr Zotit i more, certifikuan kualifikimin tënd për në lojrat olimpike apo jo? Po, ne kishim marrë okay. Katari ishte okay final? Shiko, për të shkuar në lojrat olimpike para herë duan rezultate, herë duan dhe pikë maksimale për të shkuar, domethënë duhet të jesh brenda tezës botës për të marrë okein. Fatmirësisht e kam marrë, domethënë kam rrit gjitha sepse kam qenë brenda pjesës botës dhe kampion Evropë. Edhe këto domethënë këto ishin ato për të mush numrin e kampionatit, tani jam okay, jam gati për lojrat olimpike, jam në top list.
Çfarë diferencë bën për ty në karrierën tënde si sportist qëllimi që i ke vënë vetes që të arrish të kesh 50 medalje, që do thot 50 titull praktikisht. Tani momentalisht janë 13, sepse unë kam bërë edhe një shkrim për mos u keq kuptuar. Po, çfarë do të thotë që do të arrish 50? Domethënë jo që 33. Do të thotë kjo është synimi, domethënë shtegë që un kam, është një farë rekordi, bën një farë diferencë, mund të jo, nuk është pjesë rekord, thjesht domethënë është ajo egoja im që un kam domethënë për të arritur atë numër. Ky është qëllimi që i ke vendosur vetes tënde. Është një shifër jashtëzakonisht shumë e madhe, sepse domethënë këtu medaljet i kanë bërë aq se mori medalje. Këtu ka qenë gjithë bota, sepse këto kampionate janë shumë të rëndësishme, sepse të gjithë duhet marrin pjesë për të marrë kualifikimin. Po si bëhet tani në të gjithë dedikime dhe angazhim të madh që ti ke, sa mundsi ke që të pushosh pak, të rekuperosh veten, të bësh gati dhe të punosh për garat e tjera ku je tashmë i konfirmuar dhe i kualifikuar. Për të marrë formën, domethënë një ndër këto domethënë pa diskutim që është serviti që duhet të rish me impendim në gjithë kohës, duhet shkosh në palestër, por maksimumi do kem 3-4 ditë pushime, pastaj do të filloj prapë dhe është një njëjta histori, sepse kam premtuar dhe medalje olimpike, kam premtuar me këtë studet dhe medalje do punë jashtëzakonisht shumë të madhe. Pa diskutim. Ashtu siç kam premtuar çdo kampionat, domethënë dhe e ke realizuar. Ti nuk je politikan, kështu që premtimet që ke dhënë nuk merrem me këtë pjesën e politikës, nuk ke punë me ata. I kam pa dhe nuk pëlqen pjesa politikës. Dhe mirë bën në fakt. Ka një lloj përveç dëshirës personale edhe objektivave që një sportist i vendos vetes, ke një lloj ndjesie meraku edhe për familjen tënde. Ata, domethënë, e din mundimin tënd, e din vuajtjen më mirë se kushdo tjetër, i din mbi gjitha sakrificat, se një pjesë sakrificave që ti bën, ata i kanë edhe mbi kuriz. Cila është ndjesia kur je duke ngritur shtangën, je duke shtyr shtangën ndaj tyre, karshi familjes tënde dhe njerëzve tu më të afërt? Pa diskutim që kam çdo njeri, sepse mbi të gjitha jemi njerëz, sporti është sport, më është pjesë tjetër, por ai meraku që un kam ndaj tyre është sepse nuk i përkushtoj kohë, për shkak se un jam shumë i angazhuar dhe për familjen nuk është që mirë. Pak kjo domethënë angazhimi që un kam pas, sepse edhe familja do ato pjesën e vet që do t'i përkushtosh, por i kam vënë qëllim vetes dhe të arrijet edhe ëndrrën timin që duhet ta çoj deri në fund medalje olimpike dhe pastaj do përkushton totalisht. Po kuptojnë ata gjithë të dëshirën tënde apo thjesht kanë rënë dakord? Më thënë si e ndjen ti? Pa diskutim që e kuptojnë, sepse unë kam folë dhe për këtë pjesë, por do të ndjek domethënë ta mbyll ashtu siç takon një kampioni. Të gjithë ciklin tënd si kampion. Po kur e kisha në sensin kur ngresh tangën, çfarë ke në mendje përveç përqendrimit që shumë i rëndësishëm në sport? Çfarë do të mendjen e atij sportistit në momentin që është aty? Teksa do të bësh tangën që të kalon një sekond. Pa diskutim që familjes vjen është gjëja e parë që vjen, sepse edhe ata domethënë siç e thash më parë, por kur shkojnë kampionatën fshis çdo gjë. Stakon trurin. Duhet të jesh i ftohtë praktikisht për t'ia dalë banë me rezultatet. Emocionet ndikojnë jashtëzakonisht shumë, sepse përpara domethënë un kam humbur shumë tituj për shkak se ja kam përkushtuar mendimet shkoshin për familjen time. Edhe të bënin emocional. Edhe fushim ke pjesa emocionale, tani fal zotin ja kam dalë dhe je më i ftohtë dhe më i qetë në gjykim. Në të gjitha kampionatet që ti ke qenë pjesëmarrës, ke marr pjesë, ke triumfuar, ke marr medalje, cilit ka bërë më shumë përshtypje, çfarë të ka bërë ty më shumë përshtypje në gjithë këtë rrugtim të 2019-s që desh Zoti të që edhe i suksesshëm? Përshtypje tani nuk është që më ka bërë diçka përshtypje, sepse unë siç e thash më përpara, ne përkushtojmë totalisht, domethënë kjo objektivi që ne kemi. Po mirë, qoftë edhe organizimi, mënyra, mundësia, objektivi. Ju se besoni, por një sportist shumë rralli vera këtyre gjërave, sepse unë përkushtojmë totalisht vetëm ke pjesa platformës. Edhe nëse gjërat janë aty dhe nëse diçka mungon, ti gjithsesi vazhdon me qëllimin tënd. Një ndër ato organizimet që ka qenë ato kjo pjesa e Katarit, që ishte shumë bukur, domethënë mënyra se e kishin organizuar kampionatin, gjithaj bëshim brenda në hotel, ishte hotel gigant. Arritet ta shijosh pak. Pas kampionatit po, sepse përpara kishte edhe probleme, domethënë shumë pak. Gati 2 ditë, sepse përpara kishte edhe probleme me peshën,
stabilizova peshën, pastaj domethënë nuk është që i vëm shumë re, sepse ne jemi të fokusuar totalisht ke objektivi. Pak nuk flas unë si Briken, se i pjesë tjetër shkojnë domethënë që si Briken duam ne, po ti i kishim marrë gjithë këtu. Ndërkohë që janë 13 medalje ndërkombëtare në kampionate europiane, botërore dhe në Grand Prix. Na thuaj kë do veçoje si garën më të vështirë? Më vështirë. Një ndër më të vështirat ishte kjo, domethënë sepse për shkak problemit që unë kisha, e bëri dhe më të vështirë konkurrencë. E bani akama jezuni shumë vështirë, thuaj se të pamundur. Po në konkurrencë, ku e ke ndjerë vështirësi? Doja domethënë në konkurrencë, pa diskutim botërore dhe europiane, sepse ato janë më të rëndësishme nga të gjitha kompeticione. Që ka patur dhe emra më të fortë në konkurrencë. Ishin të gjithë, aty është një luftë e jashtëzakonshme, sepse të gjithë pretendojnë për shkrim lojrat olimpike. Domethënë është duhet të jesh brenda teçës që të shkosh domethënë lojrat olimpike. Dhe imagjino kemi me të bëjmë me botën. Jemi në Shqipëri, mos harrojmë këtë pjesë. Jo, nuk harrojmë asnjëherë, ne nuk di kush e harron. Edhe po të duam. Njerëzit pasioneve edhe dëshirave i hynë në moshë të re. Edhe në këtë mënyrë fitojnë edhe eksperiencën, por gjithmonë pa ditur se ku do të çojë kjo rrugë. Përpos dëshirës madhe që të jetë i suksesshëm në peshëngritje, në ndonjë sport tjetër, në art, në muzikë apo edhe ndonjë profesion që nuk ka lidhje shumë me artin. Kur ti ke nisur dhe ke menduar ato mendimet e para serioze që duhet bëhen peshëngritës, kur e kuptove qartazi në mendjen tënde dhe në zemrën tënde që mund të bëhem peshëngritës kampion i suksesshëm? Ka qenë ndonjë moment specifik apo ndonjë moshë specifike, ndonjë rrethane caktuar? Shiko, moment që e kam menduar këtë pjesë ka qenë momenti që un kam hyrë për të parë në ekip kombëtar, kam qenë 15 vjeç, që kam bërë kampionatin e parë. Aty kam kuptuar që mund t'ja dalë dhe, domethënë, nga ai moment jam përkushtuar totalisht. Por ka pas dhe momente të tjera, momenti që kam marrë medaljen e parë dhe ëndra ime domethënë nga aty vjen dhe egoja që shtohet egoja dhe ka qenë diku nga 2006, kam qenë studi nga aty, domethënë jam përkushtuar totalisht. Dhe je kënaqur për këtë? Nuk pendohesh për asnjë moment për gjithë lodhjen, sakrificën dhe lodhje që është në baza ditore, në baza të vazhdueshme ditore? Pa diskutim, sepse janë medalje, janë suksese që unë kam arritur dhe pa diskutim që jam i kënaqur. Por edhe kjo pjesa e lodhjes, domethënë hyn ke ajo sepse e hek pjesa medaljes, pastaj edhe ato pjesën e lodhjes stresin. Po. Jo, duke menduar gjitha medaljet që Brikeni ka marrë në 2019, duke uruar që të jenë edhe më shumë në 2020 që ti të realizosh objektivat që i ke vendosur vetes, ama kurioze jam ku i mban medaljet. Domethënë ke një dhomë të veçantë se janë kaq shumë sa dhoma më. Ke një mur të veçantë diku hapësirë? Jo, momentalisht i majnë çantë, momentalisht që plasin të gjitha pa diskutim. Do t'i kesh në kontakt afër me veten, t'japin energji. Janë këto rubrikat e emisioneve ndryshme që thonë filan personazh që kryesisht është femër, çfarë mban në çantë? Po t'ishte Brikeni, çfarë mban në çantë? Përgjigjet ishte medalje. Nga e para nuk është e marrë gjatë gjithë kohës, nuk rri me çantë, se kam bezim me çantë vetëm me çantën e servitës, dhe ajo na është bë. Si të gjen 2020 Briken? Ndërmjet kam është shumë herë më të fortë, pa diskutim, sepse unë i kam bënë synim vetes përsëri për kampionin e Europës dhe medaljen e parë të historisë në lojrat olimpike. Dhe besoj që ky do të jetë një urim që do të vijë gjithashtu nga familjarët e tu në darkën e fundvitit, do mundesh ta kalosh me ata apo jo? Pa diskutim, me familjen. Gëzuar dhe faleminderit që ishe këtu. Sa më shumë sukses. Doja domethënë pa bëj edhe një falënderim për domethënë gjithë këto arritje që un kam pasur, të falenderoj familjen time sepse ata kanë qenë promotorët e mi. Klubin e Tiranës që kanë qenë pjesë e suksesshme, pa diskutim sepse jemi pjesë e ekipit të Tiranës dhe të gjithë ata që më kanë mbështetur dhe i falenderoj përzemërsisht. Faleminderit Briken. Kjo është mënyra se si ti i ke shpërblyer nëpërmjet këtyre medaljeve. Miq, ne kemi mbritur në fund, e mbyllim me histori suksesi programin e kësaj të mërkure. Gëzuar Krishtlindjen të gjithëve dhe shihemi sërish nesër, mos harroni. Zoti është i mirë dhe ju duam shumë.